Pas shumë muajsh heshtje, Adnan Januzaj e mori vendimin për të ardhmen e tij. Por poja që i dha Belgjikës ka bërë të pakonaçur mira tifozë shqiptar, të cilët nëpërmjet rrjeteve sociale u munduan t'i mbushnin mendjen 19 vjeçarit të luante për kombëtaren kuqezi. Shumë prej tyre nuk i kanë kursyer as fyerjet dhe sharjet ndaj talentit të Manchester Unitedit, fushatës Adnan thuaj po Shqipërisë, e cila nisi në momentin kur Sir Alex Ferguson foli me superlativa për talentin nga Kosova. U bashkuan shumë shqiptar, disa prej tyre e shëndruan në parull dhe e shfaqën në stadiumin Old Trafford gjatë ndeshjes Manchester United Newcastle. Të vetmit që kanë gëzuar nga ky vendim kanë qenë tifozët belg, kontarja e të cilëve do të luajë në Brazil 2014. Së bashku me ta është edhe një numër i vogël tifozësh shqiptar, të cilët i kujtojnë bashkëkombasve që ky është vetëm sport dhe asgjë më shumë. Alban Bushi, menaxheri i kombëtarës shqiptare, në një intervistë për Top Channel është shprehur se ka ende mundësi që 19 vjeçari të kthehet një ditë dhe të luajë me Kosovën ose me Shqipërinë. Un kam shumë besim se ai do të ndryshojë mendimin një ditë dhe do të luajë për kombin e tij. Kam besim, u shpreh Alban Bushi. Është kënaqësi të luash me kombëtaren, me kombin tënd. Ai është i ri dhe më pas do ta kuptoj, u shpreh ish sulmuesi i kombëtares kuqezi. Tito Villanova, ish trajneri i Barcelonës, ka ndërruar jetë pas ditën e së premtes në moshën 45 vjeçare pas një sëmundje të gjatë. Tekniku i cili zëvendësoi Pep Guardiolën në qershor të vitit 2012 nuk mundi dot të fitonte betejën me kancerin në gjendrat e pështymës. Villanova ushtrua në një spital të Katalunjës ditën e njëjtë pas një përkeqësimi të gjendjes së tij shëndetësore dhe pas ditën e së premtes erdhi lajmi i keq nëpërmjet një komunikate të klubit të Barcelonës. Tito Villanova la Barcelonën në korrik të vitit 13 për shkak të sëmundjes, gjendjes së tij të rënduar fizike dhe mjekësore. Gjatë sezonit që drejtoi katalanasit, ai fitoi kampionatin duke barazuar rekordin e 100 pikëve të Guardiolës. Cristiano Ronaldo e përfundoi mirë ndeshjen ndaj Bayernit të Mënyut dhe ka nevojë të luajë. Të shtunën do të jetë titular ndaj Osasunës. Këto janë fjalët e Carlo Ancelotti, trajnerit të Realit të Madridit, në prag të ndeshjes së radhës së kampionatit spanjoll. Gjatë konferencës për shtyp mbajtur para ndeshjes, tekniku italian e përqendroi diskutimin e tij tek dëmtimet. Kemi në dyshim sulmuesin Benzema dhe mbrojtësin Pepe, do e ndryshoj pak sa ekipin. Bale nuk është në formën e tij më të mirë dhe kjo kërkon vëmendjen e duhur, u shpreh Ancelotti. Italiani foli edhe për ish teknikun e Barcelonës Guardiola. Më pëlqen shumë, i ka sjell futbollit gjëra të reja, duke krijuar një stil në Barcelonë që tani po përpiqet t'i përçojë edhe Bayernit. Skuadra ka identitetin e trajnerit të saj, u shpreh tekniku i madrilenëve. Po bën një punë shumë të mirë, tha ai, duke folur më tej edhe për mënyrën se si do të luajë Reali në mini. Nuk e kam menduar ende pasi po mendoj për Osasunën, por përgjithsisht nuk do të ndryshojmë shumë gjëra në ndeshjen e së martës. Rumenike ka thënë që të martën edhe pemët do të marrin flak, por unë shpresoj që zjarri të shpërthejë të mërkurën pasi të kemi ikur ne, përfundoi konferencën e tij italiani. Pep Guardiola, trajneri i Bayernit të Mënyut, u paraqit para mediave në konferencën e tij për shtyp në prag të ndeshjes së kampionatit gjerman, asaj ndaj Werder Bremenit, të parashikuar për të zhvilluar të shtunën në orën 15:30, por fokusi i pyetjeve ishte mbi ndeshjen e kthimit të gjysmëfinaleve të Ligës së Kampionëve, atë ndaj Realit të Madridit. E thash edhe në Madrid, jam krenar për ekipin tim pavarësisht asaj që do të ndodhë të martën, tha tekniku spanjoll. Më pëlqeu fakti që zbritëm në fushë për të fituar ndaj një ekipi të madh, të drejtuar nga një njërë të madh. Guardiola më pas foli edhe për mbrojtjen e Realit, secili analizon ndeshjen si çdo. Për disa Reali ishte më i mirë se ne, për disa të tjerë ne dominuam ndeshjen. Kishim më shumë goditje këndi, më shumë krosime dhe më shumë gjuajtje, por na mungoi goli. Në Allianz Arena mendoj se do të jetë po njësoj, u shpreh Guardiola, i cili nuk kishte si mos të fliste për atë çka është kritikuar më së shumti kësaj jave, për stilin e lojës. Mua më pëlqen të kemi nën kontroll topin. Në Madrid e kishim ne, ndërsa kundërshtari pati kundërshtari. Sulmet, është normale të ndodhë kështu pasi ata janë më të shpejt se ne, duhet të sulmojmë më shumë. E di që filozofia ime nuk pëlqejet shumë në Gjermani, këtu pëlqejet më shumë stili Borussias, por më zgjodhen mua për të drejtuar Bayernin, tha Pep Guardiola. Rikthimi suksesshëm në garim për notarin amerikan Michael Phelps, fituesi 22 medaljeve olimpike, 18 prej të cilave të arta. Pas një shkëputje nga sporti për rreth 2 vite, që prej Olimpiadës së Londrës 2012, Phelps mori pjesë gjatë ditës së njëjtë në garën e 100 metrave stil flutur në Grand Prix Arena të Arizonas. 28 vjeçari ishte më i shpejt me 52.84 sekonda, duke lënë pas Ryan Lochte me 52.94 sekonda. Di
diferenca e vogël, premton për një final emocionuese mes dy sportistëve. Nuk doja të qëndroja ende jashtë, nuk mund të prisja më. Jam mjaft i kënaqur me këtë paraqitje, ka thënë Phelps menjëherë pas garës. Pas këtij turneu, duket se synimi i tij do të jetë pjesëmarrja në Olimpiadën Brazil 2016.